Kam parë për herë të parë film në Lushnjë. Ka qenë një goditje bukur. Në fushë të sportit nuk kishim kinema. Kishim vënë një bezë ekrani. Edhe filmi parë Jugoslav Slavica. Ishte një bjond aty në epiqendër, një vajzë, quhet Slavica. Edhe jam shastisur, jam mrekulluar, jam çuditur në kuptimin më të bukur që në bezë lëvizin njerëzit. E mora atë rol ke vetja. Vetin e qoja ke roli, unë zita, unë gacmova, jashtë zakonisht dhe nuk dija në shpi kur të hicja me atë gëzim të bukur që mora nga i film. Ka qenë një ndikim jashtë zakonshëm, që asë dija që të bësh aktore. Unë kam lindur në Lushnjë në 2 prill 1934. Prindit e mi ishin punëtorë të thjesht. Nëna ime quheshte Maria, po ishte nga Berati. Kurse baba im Zoi ishte autokton lushnjar. Ishin punëtorë, nëna ime pruri me vete atë rregullin, pastërtinë. Baba im ishte punëtor, punonte në këto ndërmarrje shtetërore. Herë shiste fruta, herë shiste kështu metrazhe që vinin nga jashtë. Komshit që kishim aty, ishin një dashuri, një dhimsuri, një sinqeritet, do thoja. Njerëz që nuk dini të bënin keq. Bashkë me shtatin, më thënë, mora dhe këto vërtyte. Kam bërë 7 vjeçaren dhe gjëja e parë që më ka bërë përshtyje ka qenë poezia, ka qenë vargu. Mësuesja ime e vitit të parë, Sofia Kushi, që mbetet e parruar, më ngrinde shpesh që unë e deklamoja, po kështu e mësoja edhe në shtëpi. Nëna kishte shumë sëmurë dhe ajo shpesh më thoshte, a me qupë thoi dhe njëra të virshën, se këto, i kishte fjallën për motrat e mija, se kurse thonë dhe aqë bukur. Ishte si thuash ajo shikusa e parë, që e vuri re atë që unë e thoja diçka më mirë. Poezia më gjithi në skenë dhe në vitin 49, isha 13 vjeqe, dhe recitova për para gjithë spektatorit Lushnjës, në bashkinë e Lushnjës, poezinë e poetit Aleks Çaçi, vajza shqiptare, la tërkuzën, la dhe shatën. Çfarë koincidencë e bukur, unë mbas shumë vitesh do të xhiroja një film si qesh koncert në vitin 36 në bashkinë e Lushnjës. Kemi pas pranë shtëpisë kulturës dhe një grup amator që e donin teatrin. Edhe morëm një pjesë me 2 akte që quheshe Katjusha, ishte pjesë ruse. Dhe unë kur kam qenë re, kam qenë kështu si zbardhuruqe, kështu si ruse, me një gërshet. Edhe në doli e bukur çfaqja, bëm dhe një turne në Patos, në Kuqov. Seksioni kulturës që ishte pranë bashkis, e vunë re një shkëndit e tilë dhe më thamë, shkosh në liceun artistik. Vajta në liceun artistik, unë vetëm 2 poezi kisha mësuar, Gjua Jone në Infrashi dhe Bakti e Bojsi. Për fatin tim në të zhuri komision, ishte edhe regjizori teatri popullor Pandistilu. Shkova me këto 2 poezi me një kushurinë në time, sigurisht vija për e të parë në Tiran, a i kontrasti mathë e qytetit vogël me një qytet më të madhë. E drojtur shumë. Më kujtojët Pandistilu, juve ishi të dje, tha, në një dyqan, tha. Keni blerë diçka, tha. Bleva një shalë. Juve, tha, nuk keni paguar parat në atë shalë, tha. Dhe ju ka kërkuar shqitësja. Më hypi një skuqje në fytyrë, kthe kokën, ku është ajo kushurira ime? Ajo si ishte aty, sa kishte dalë? Kur erdhi ajo? Unë dola nga vetja, dhe them, po ti ku ishe moj, të shi e gjeti të pje ujti? Që i dhe leket ati shisë të jetër? Po tha ja dhashta, sepse unë nuk isha çantë, dhe leket i mbande ajo. A i thash, si mund të ma thoni më këta ju, dhe më pikoj loti, me erdi turpë shumë. Ajo ngritë, me vuri dorën këtu në supë. Jo, tha, ishe një shaka, kjo, tha. Unë nuk dija dhe ta kuptojët, nuk isha një gjendija, them të drejten. Pa i më vuri në provë. Ajo donde të kupton dhe emocionin. Në pushim pasaj, me tha, ju keni fituar, tha, dhe do vini në teatrin ton, popullor atere, ta një komtar, po do vini si probiste, tha, provë. E pranova me knajsi dhe më duk një gjë, një mrekulli. Që të vijë në teatr dhe do të merë edhe pak lek. Aty filloi jeta ime në teatr,
si probiste, me një rol të vogël në fillim, ka qenë një pjesë ruse me kardu brava, kisha një rol shërbyse me pak batuta, pasa erdi një rol tjetër zëri i Amerikës, një rol shumë me plotaj me 3-4 skena, aty u shkëllqeve, në më thënë, u kryu besimi ke regjizorët. Dajta 2 vjetë në teatr, nuk kisha marrë as pasaport akoma. Kishi nevoj për një vajzë të re, se nga 50 vjetër unë jam pak më e reja. Po në 52-shin, u kryu Strada Shtetit, unë dhe mja 4-5 aktorë me gjithë regjizorin, Pandi Stilo, Mjal Popi, Besim Levonja, vajtëm dhe ngritëm në Stradën e Shtetit. Dhe shkova për një numër, një premierë dhe do vija prapë në teatr. Disa u këthyen, mua nuk më këthyen. Dhe më mbajti 5 vjetë e Strada Shtetit dhe aty në Stradë jo vetëm që bëja role të vajzave të reja, të fshatareve, por recitoja bëja dhe speaker. Edhe u bëra e nevojshme për e Stradë dhe nuk më lejoni. Dhe unë çdo mbledhje e kërkoja që unë duhet të rikthehem në teatr, sepse aty e ndje veten. Edhe u ktheva mbas 5 vjetën 57-ën. Kur u ktheva, fillova për një rol kryesor. Majlinda e Xhemal Brojës ishte në epiqendër, pastaj merrën role me radhën 58-ën, në fund të 59-ës 60-ës, u vu Hamleti, edhe unë pata fatin të më besonte regjizori rus Bortko, Ofelin, ka mbetur një nga kujtimet më të bukura si rol dhe si punë, do thoja. Im zot. Si më ke qenë këto ditë? Taj që dhamëm ka besur rolin e parë në kinematografi, si që ishte vitet e para. U gëzova shumë atere sepse mu më dha pa kinoprovë, por u trema sepse ishte roli parë që hyja në kinematografi dhe roli negativ. Unë jetën time artistike ka pas më shumë role pozitive dhe këta nuk e di, e di në regjizorët. Dhe i thash, unë do të trajtoj këta jo si roli negativ, thash. Unë do të trajtoj se unë kam të drejtën time. Ram në ujdi. Për të kërkuar atë karakterin e kësaj gruaje, që nga plastika e saj, mënyra si komportoheshe nga veshja e saj, duke krijuar me mençurinë e saj atë afërsinë, këto marrëdhënit njerëzore, për të mshehur djallëzinë e saj. Ju kam zili, i ri, simpatik, dhe mbi të gjitha beqar. Në këtë prizmë, u mendova bashkë me regjizore dhe me partneri, si që ishe Sandra Prosi, Piromani, që më ndihmuan shumë. U arriti që u krijoa një figurë ndosha bindëse, do thoj unë. Dallohesh feminiliteti i saj. Edhe në këtë prizë unë mundova ta kap, sepse kështu si Margarita atyre kam qenë pak e ndrojtur si kurse roli e kërkonte dhe sigurisht jam shliruar nga ajo dhe e kërkoj atë lozënjarin, atë femrën e brishtë, provokuese, guzonde. U krijuan këto nuanca, po unë prapë them që një lloj teatraliteti e kam në atë film, një lloj pengu, si të thuash. Filmi filloi me aktorët e teatrit dhe unë si Margarita dhe disa aktorë, në fillim në filmet e parë, kemi qik teatralitet. Që në bërë, Abdi? A i do të në marrë më qafë? Roli dytë në kinematografi është Gjurmë. Më ka pëlqyer pse. Brenda atij roli nuk isha dy role. Në pjesën e parë ishte një grua që donte komfortin, e donte veshjen. Ishte pak egoiste, të dukeshe, lozënjare. E dini si më thoshin? Mobiliare, lustrafine, skevi, me shoqe. Po për doktor Artanin,
diçka do tregullojnë. Pikrish kjo më pëlqeu në atë roli që bëhet thyrja, Violeta, erdi me këm në tokë, si themi ne, erdi në vete. E doj Artanin. Por se kuptova. Nuk shkëputesha dot nga vetja. Nga këto vogëlsira. Masi kam kaluar 40-at, kam pasur disa role nanash në filmat tan dhe jam munduar gjithmonë të gjej të ndryshmen të veçantën. Kjo pikërisht Shanda ishte një grua e dhimbshur që donte familjen, bashortin, djalin, që me të varfëri luftonte, punonte shumë në arre, në shtëpi. Vetëm një fjalë kam thënë atëre. Skenari ishte i bukur po skematik. Sepse unë doja për shembull që të hapesh shtëpia, të shikoje varfëria, mënyra si e rrisje këtë djalë, si e vjen në gjumë. Dhe kaloi djali për një herë nga 8 vjeç u bë 20 vjeç që mori reformën agrare, mori tokën. Mendoj se ai mund të dilte një film me metrazh të gjatë, se ishte ajo ndikimin e italianëve të ishte një gjë shumë e bukur që na ndihmoi, me thënë të drejtën. Mund të dilte një film me metrazh më të gjatë dhe të pasqyroheshe më bukur, më thënë. Që janë këto krisma u birë? Shko shiko të kjazi, ashtu tatë aty apo jo? Kam një moment shumë pikant do thoja, sepse shpjese jetës e dhimbja dhe qarja dhe loti. Dhe i them Ilia Tërpinit, momenti i qarjes të lutem të kesh metro në kaset, sepse e qara do spontanitet dhe nuk mund të qaj dy herë, se ju në teknika pasaj, të ketë të sinceritetin e vërtet. Dhe kur qanë njëri unë që të dhëmë shpirti, lodhë dhe pushonë. Prandaj të mos mungoj, thasht, metrot e filmit brenda. Pa, mos kime rakë, edhe filloj të qarën. Mirë por, gjatë të qarjes, gjithmonë aktori luan po dhe kontrolon vetën, që është vërteta. Dhe dëgjoj kaseta mbaroj, unë nuk e më ndalova të qarën. Sepse gjendën emocionale që kisha krijuar nuk doja të umbisja. Dhe filloj me fjalë të mia, po si do të arrisun fëmini e tim, po pse që fati jon kështu, ndër kur dëgjova që hyri kaseta, fillova batutat e rolit, të vrau beu, të vrau katili për një cop tok, për një vi uj, o i. Afrohen një dy fshatar aty se në ip të Tiranës e xhiruam, edhe duke thënë ato kush e vrau me kapeni, po shumë pëse është filmi, tha. Po qa filmi ma e po qanë me gjithmonë, ju thoni film, tha. Edhe u afrua i dhe shikojnë që mu loti ishe në faqe. Po film, thësha, film, thë, po ata vran burin, po ma vran, i thësh, po kjek edhe e retha. E jam i qik, i thësh, në bashikon dhe na syrim fshatari, duke qikuar këshu me, me knaqësin me një fjallë. Atere ka qenë politika, beso dhe kontrolon, dhe kur vinë tre shok që shifnin filim për t'i dhe në viston, dhe dhe në që si është realizuar, atë moment për shëmë, kur unë qaj mitin, dikush tha që oh, Margarita ti ngre leshrat këtu, tha, ba, nuk durohet kjo, tha, iqeni, tha, se ne në kinema do t'i bjem njerëzit të qeshin, tha, është njëri u i ri, tha, këtu me reformën agrare djali saj, tha, nuk duhet qaj, tha. I dhet një poet i mrekullueshëm, poet i madh, Dritroa Golli, tha, e keni gabim, tha, kjo, tha, nuk po qanë, tha, djalin, tha, që e la zat, tha, kufirin, kjo, tha, po malkon. Ja është pjesë e jetës dhimbja lotit. Është një vërtetë saj, tha që e qanë bashortin, tha se ja vrau me patë drejtë, i mori tokën, i mori dhe jetë dhe duhet lijetë se është pjesë e jetës. Edhe mbeti ajo, unë isha mrapa derës, edhe më duke se, po të ishnim duke se ku morën gjysmën e zemrës. Arti kontroloheshe, po në artistët kemi qenë opozitar për para se të vinda opozita, sepse e kemi dashur atë krijimin, interpretimin, lirin, apsirën, e artistit, që të veproj si që vjen natyrshëm, janë penguar. Eroi pozitiv s'duhet të bëndë as dashuri, mos të regohesh as skena dashurie. Po jeta është ka dhe dashurin përënda, ka dhe urrejtjen, ka dhe lotin, ka dhe gëzimin, kështu që ka të gjitha. Gjithmon ka kjena e frika e artistit, në shumë filen në kanë shkurtuar skena, kjo është e vërtet. Ishte realiteti kohës. Aktori në jetën e ti artistike kalon
shumë vështërsibile, sidomos ne gratë, sepse çdo njëra nga ne kemi rritur 1, 2 dhe 3 fëmijë. Unë kam rritur 3 djem, nuk ka qenë e kollajit. Të kesh role natë për natë, kam pas fatin, sidomos të angazhojmë në pjesë huaje, në pjesë klasike, kontemporane. Para dite prova, mas dite çfaqe, në shtëpi isha nën, isha grua, kisha obligimet e mija, por është ky pasioni të thoja, rinia, që i mund me vështërsi shumë, nuk karoj kur hiksha sidomos me xhirime, që hiksha larg shtëpisë. Ka qenë jashtëzakonisht e dhimbshme, do thoja. Shpeshherë fëmijët i kam marrë me vetën në sheshtë xhirimit, shpeshherë i kam lënë vetë me bashkëshortin tim. Po kam pas fatin se kam pas një bashkëshort që ishte artist, ishte aktor, ishte këngëtar. Ai e kupton dhe dëshirën, pasionin tim. Nuk kam dashur të shkoj në 2-3 filma, si që është Dimri fundit. Dim të thane, luftoj në male, ne i kemi gjithë më thane, gjithë më thane, ku do gjene, gjende rëna. Kur realizova skenarin, pëlqeu shumë. Po unë nuk doja të vija, sepse ishte 2 muaj do vija në darë të Korçës, do vija larg familjes. Dimërishte, fëmijët ishin të vegjël. Bashorti ime kuptoi çaveti dhe tha, si do t'ja bëjmë? Jo nuk do vete, i thash, në asnjë mënyrë, më pëlqeu vërtet roli, po skenari bukur, i thash, po, jo. Ti do të shkosh, dhe, pa tjetë, dhe, se e vura reqet pëlqeu shumë roli. Lexove dhe unë ngritë, tha, dhe fillove të bësh dhe lëvizje, tha, kështu. Edhe vërtet shkova, me dhimbje. Si thimi ne nënat kokën mrapa. Kur erdhi që e pa filmin, që u pa premiera, tha, u gëzua shumë. Vuajtëm të qikë dhe po e fitove rolin, tha, dhe filmi bukur. Marja një personajit unë e quaj një gëzim të madhë për artistin, po sidomos procesi i punës. Procesi i punës është ajo si nëna që shikon fëmijë që rritet çdo ditë nga dalë, personajji fillon e mbush aktori çdo ditë me kërkesat e ti. Por ne personajin e mendojmë jo vetëm nga anë e brendshme dhe nga anë e jashtë mbi të gjitha. Më kujtohet Pylli i Lirisë. Ma besoj i paruari, Gëzim Rabara, një regjisor i kulturuar që njifte kinematografin dhe kemi përfitur shumë për ti. Mu ma besoj pa kinoprov, se pa Dimri në fundit dhe ma besoj atë rol. U gëzova sepse duke si kur ishte jeta ime, në nëstime. Ishte një pedhë ku ishte rritur dhe edukuar. Ne kishe marrë ato vërtyte me vete. Murat, sa mirë që të pash. Më morën vlashin. Kam frikë se mos ma vrasin. Ja dhe italianët erdhen. Kur vajtëm në shesh gjerimit që morëm fustanit, Shukiri Sako, një piktori mrekullueshëm, më kishte qepur një fustan të zi, edhe shami të zeza, si e donë dhe roli. Po, copa ishte e re, edhe vdesha dhe, që kësi e bardhë, unë bile për atë rol, huma dhe disa kile. Rase ishe 75 atere, unë arrita ke 60 kile. Që kur ta shikoni filin, unë janë te për holla, sepse e donë dhe roli. Fustani më më prishte punë, më më sabaton dhe. Dhe i them, i nderuar Gëzim, unë jam e varfër, unë s'kam bukë ta në shpi, këj fustanë më bënë si kontesh, dhe më prisin një smori, thash. Po si, tha, shkova kam një teze në divjakë. Dhe i them, i dashur teze, a kene i fustanë të vjetër, që nuk të duhet me. Po mi tha, do lajtë që mendët, ma birë mund dhe thë se më duhet për filmin. Po jo, nuk bënë për filmin, bënë, i thash, e mora, kisha trupin e saj, e vesha, ishë në një vend i grisu, Arnova. Duhen dhe dy shami, po që t'jenë të zeze, po të zbardhura nga jeta, nga koha. Po kemi një komshie që ka vdekë burë, ja morëm asaj dhe dy shami, i vura një kështu në dy shami, sa shtu ishte zakoni. Nëna mizeqare, i përparsa dhe atë të arnume, dhe vete në shesh gjirime më prisnin, si e kishim një skenë masive aty. Hajdo, fillojnë, po s'kardë Margarita, tha.
Unë isha për para regjizorit me gratë e tjera. Me pak zimim. Në bari një lëvizje kështu. Qëke për kështu Margarita së të njohëta? Kështë fustani që më duhet më për rolin, i thesh. Shumë bukur, tha. Ore, mistrec, do të mbyllu shatë goj, apo të mbyllu për gjithë morë? Po ti moj, na! Më kujtohet një moment që jesh pasioni. Në digje shë shpia, edhe unë e kisha rolin zbathur, dhe ca, di si jetë se zbathur, mos u shkjeco gëzimi, thashëm, se ka mesur zbathur me lushje, i thashëm, e di unë si jetë se zbathur me thëmra. Duke hecur zbathur me hynë një qelqin në këmbë, me theri shumë, dhe sa hecja gjurë me lëshonin gjak. Edhe u shkjecu në zdoja t'ja dija fare, bërën dhe një dubull tjetër, i thashëm, ndimo dhe një muzikë që e jep të një ato për landë, e thashëm, mos bëni me, i thashëto, du dubla mbani, i thashëse nuk bëhen me. Janë këto ndjesi të mrekullueshme, do thoja, që edhe me temperaturë ku kam qenë, edhe në skenë kur kam luajtur, hyn në skenë dhe harron çdo gjë. Me të mrekullueshmin Viktor Gjika, që ishte një zotni korçar, që dinte të respektonte artistet. Më besoi një rol të vogël ke generali me gramafon, shumë simpatik, po i vogël. Duhet të visha në Berat, sepse ishte ndërtuar dekori, unë isha në Tiranë. Makinë nuk ishte. Vi këtu në kinostudio dhe nuk ishte mundësi. Mundësia vetme, do thoni kush ishte, një zjarr fikse. Dhe unë hypa në zjarr fikse, bashkë me shoferin, e kam shkuar në Berat. Sheshi i gjërimit priste. Kur më ka parë regjizori Viktor Gjika i paharruar, është prekur jashtë zakonisht, po i thash unë kryesorja nuk është makina, do vija me i makinë të bukë, kryesore që unë erdha këtu në gjërim, thash në kohën e duhur. Mami, Iris e lalojnë 3 metra. Dizi. Po pëse 3 metra, ma mama? Kjen nga konkurentët forta? Grinde në bashkë. Shkoni në droni roba. Me modesti, unë kam pranuar të bëj dhe figurante. Në teatrë bile, një natë kam lujtë Ofelin, një natë kam bërë figurante, se ishim paralele, një role bërin dy aktore. Bile njerë kam refuzu një rol, sepse partneri ishe me i voglë se unë, edhe roli duhet ishte relativisht me i voglë se që ishe unë jetë. Mi për kishe një monolog shumë dramatik, do thosh, edhe regjizori dhe Mitër Pesani ma besoi, dhe unë i thash me dhimbje, po e kundrështoj, sepse nuk e shikoj këtë rol të vetja. Nuk isha rol tjetër, se kam punu dhe dy paralele. Brenda një viti kam gjiru dhe 4 filme. Dy muaj ke njeri, dy muaj ke tjetri. Por ai rol nuk e ndjeja unë ke vetja, po isha e vajzere që ka ardhë, dhe sa e është i prerë, për të edhe ajo e bëri. Kur kam lexuar skenar koncertin vitin 36, shkruar do thoja me kultur nga shkrimtari Kiço Blushi, më bëri shumë përshtypje, sepse kishe një dialog do të thoja mjaft të bukur, mjaft të mençur, dhe mbi të gjitha kishte karaktere nga më të ndryshme siç e kërkonte edhe koha. Në art nuk ka vetëm punë dhe talent, po ka edhe përshtatshmëri. Regjizori Sajmir Kumbar i ka ndarë ato role, ka gjetur aktorët më të përshtatëm të simbas karaktereve. Tash mos ishit pamundur ose helbete bëhet gjithë atë rrugë. Ne nuk jemi të pamundura. Nuk e kemi thënë ne të Lallit, kështu që dikush nga ju. Eleni Jankollari, personazhi që kisha unë, e mora me shumë dashuri sepse unë i kam pas modelin si që isha Lola Gjoka. Unë në saj i mora ndoshta dhe lëvizet e saja. Unë ishe pjesë e jetës si me me ata. Kam asistuar në koncerte sepse kam bërë dhe speaker në opera disa herë dhe e kisha të gjallë figurën e saj, vullnetin e saj, pasionin e saj, mënyra se jo diskuton dhe me aqë dashuri për artin edhe nuk e kam pas të vështirë për të pasjuruar atë pianiste do thoja pasionante. Si emocion kisha shumë të bukur, sepse gjërua në Lushnje, dhe shudan të lindja ime, kisha dhe një kujtim të bukur historik për qytetin tim, sepse në ato koncert që e madhërishme atë Ftatash Kokoqo, me pianisten Lene Jankollari, që e kisha unë emrin, këndohet dhe vjen natyrshëm kënga e kongresit të Lushnjës.
Dhe nuk del nga aktori, apo del vet nga masa. Nga mësusi, ke fshatari, e qonë regjizori, ke fëmija i vogël. Në këto vepër arti, është gjë shumë e bukur që vinë natyrshëm dhe ca data historike, si që është Kongresi i Lushën, që vunë themelet e shtetit shqiptarë, vunë ajo besa e lidhur dhe ishe një tekst i bukur dhe vetë nga teksti që ishë shkrytur nga Zoti Vokopola atërë, në atë këngë. Mos thuaj s'ka mundësi, s'me duket aq. Si t'ja bëjmë, dalim. Dëgjoj, Bardha, që të them që ti do ta bësh të punën e përgjegjësi, edhe do ta bësh shumë mirë, kjo nuk ka diskutim. Dy gjëra kishte të shënjta, familjen dhe punën. Nuk dija të rrija kur në një kafe. Në rast se do më vinte motra për shkak për vizitë, do të rrish të pish kafe dhe do ikësh se më saboton se do merrem me rolin. Vajta me bashortin tim Xhavitin në një vizitë për një urim. Edhe aty ishim 5-6 çifte. Edhe po bëshim një dialog shumë i bukur. Më pyetën dhe mua dhe unë duhet të thoja të kundërtën. Unë thash, po sigurisht shumë bukur, unë duhet thoja jo. Ato qeshin. I thash, mos ma vini re se në aktorët jemi gjysëm të marrë. Unë e kisha mendjen ke filmi, i thash. Sepse pasha të nusën aty, i thash, më bëri përshtypje, mënyra si fleta ajo, i thash. Si bëte plastikën e mënyra si t'i qonë të këshu, mua mu desh për një rol që kisha në dorë. Pra, gjithmonë aktori ishë në punë. Le pastaj bështërësit në shtëpi, unë në shtëpi bëja roli dhe gjellën. Kur ishe i vogël në ndryqimi që isha në Strand, bashkë me tim shoqja ishe këngëtarë aty, Xhaviti, ka fjetur ke pasqyra e vumë aty, se ishte i gjera e bordura, e mbulova aty me disa perde që ishin aty, mbaroj çfaqja më në të dy shkum në shtëpi. E kam marrë dhe gjatë çfaqjes. Era e skenës, si duket. Të më fali për këtë emocion, po është vërtet. Është kënaqësi e madhe në këtë pasion, në këtë vështërsi si nën, si grua. I kam ka përzyer, po mora shpërblim në bukur. Këtë ndryqim u bë aktor. Regjizori Kujtim Qashku më ofroi rolin e nënës në filmi Shokët. U gëzova sepse aty do ishe partner dhe me djalin tim Ndriçimin. Dëgjoj, Genci. E di. Kur të mbaroj të të marrë në telefon. Mirë. I vaftë mbash. Faleminderit. Mirash. Mirupafshim. Mirash. Kam pas merak të veçantë për këto nënat që të gjej të gjithmonë të veçantë të ndryshmen. Edhe kjo ishe një nga ato nënat e dhimbsa siç bëjnë nënat shqiptare. Ja rrojnë vetën për të tjerët, për familjen. Pasionata dhe aty është një nën shumë interesante, do thoja. Është një nën që i themi ne mban atë peshoren e familjes, atë objektiven, plus dashurisë që ka për djalin, po është ndoshta më e vërteta. Mos luaj, lutem. Vajshë. Po erdhi dreka, more Artur. Po kam një onë që jam kështuar këtu. Në rast se bashorti saj, luajtur nga aktori madh Kadri Roshi, shikon dhe interesat të tjera. Po të them edhe ato që është epo. A i që në fillim nuk ka patur shumë qef të shkoj atje, po ti ngule kam. Fjellove edhe ti të shti, ta kam dhënë dhe herë tjetën mos a krej bishtin djalit. E ti vetë se qëfar bëj? Kadriu ishte aktori madh, po dhe didet të ndimon dhe komunikua me njëri tjetri
plus ndihma dy regjizorëve që punuan me shumë kujdes, do thoja, sepse këto ishin dy regjizorë që plotësonin shumë njëri tjetrin dhe sikur ishin një trup. Kinematografia sot edhe në të kaluarën. Unë nuk mund ta krahasoj fare bile si Margarit. Me ato pamundësira, po i bën të mundshme, i bën të realizuara vullneti jashtëzakonshëm, përgjegjësia jashtëzakonshëm, ndihma e madhe e regjisorëve, nuk mund ta krahasoj. Tashi nuk po them se nuk punohet, por ndoshta kërkesat janë shumë të vogla, bile s'ka kritik fare, në mungon regjisori, aktor kemi, po akoma kemi nevojë për regji. Kur një djalë, një vajzë jep një shkëndi për regji, çoje jashtë për të marrë një eksperiencë. Kemi nevojë për eksperiencë. Ndryshimi është sepse atëre teknologjia ishte shumë mbrapa. Ne dublonim filmat, unë do hyja në pozitën e rolit të një qarje ose të një proteste, do ta dubloja nga e para. Sot teknologjia është akoma më e mirë, por nuk është kjo qenia e njeri, qenia e punës, artistit, skenarit të justifikuar, duam skenar, kemi ngjarje histori nga më të dhimbshme, nga më të bukura, nga më të veçanta, do thoja. Brumi është kryesorja, vuajmë nga skenarët, më kujtohet Dorea Ngrohtë. Më besoj atë rol, qashku nuk bëra fare kino provë, as gjusë më faqe tekst nuk ka i rol. Pa ty me ndonë ka dhimbje të madhe nëna, ka dramë të madhe nëna. Edhe me të pak tekst unë shpreja të dhimbje në kësaj nëne, po nuk do të harroj kur mbaroj filmi u pritë jashtë zakonisht mirë, se vërtet a i skenar do të thoja me i mesaj njërzor, që u thyrë skemat. Po është një çkëndër që më thirrën policin. Mos ta mbetë sot djalin. Mos e shti. Mos të fek djalin po the. Po vija nga teatri dhe më ndalon një grua. A ka mundësi tha ty për qafoj? Pse jo i thash. Ne artistët gjithmonë na urojnë. Dhe mbushi syt me lot. Ju me atë rolin dhe me atë film tha rregulluat familjen time dhe qande. Unë isha ndar nga martesa e parë dhe kisha një djalë tha. Kaluan 2-3 vjetë u martova tha, me një rast tjetër tha, dhe kam dy fëmijë të tjerë. Edhe nuk më trajton dhe im shok, tha, djalim tha. Filloi filmi dhe mbaroi unë tha, e mbulova me lotë tha. A je vuri re këtë gjitha dhe me qëtëson të tha me dorën këshu. Mbasi kaluan ca kohë tha, a i filloi të ndryshoj, sepse i bëri efekt a i rol, tha, i film tha. Po e kam fjalë mesajë që të qoj i roli, edhe kë spektatori ishte shumë gje e bukur, shumë gje e madhe. Pra skenari, këshin fjallën kë skenari, që na duen skenari me një përmbajte, me një mesaj, do thoja njërzor. Ti më përpare e doja dhe, Amet. Kur? Atere, kur më doja dhe mua. E ditis dhe mund më prish edhe fëmijët e mijaj? Po këta janë edhe të mi. Jo, se shashdo. E shohë, që ti bëmë shumë për të. Mos, mora, Amet. Të shpisime me regjizorin e shkjuar dhe mitër Anagnosti, më besua rolin e nënës dhe më pëlqeu që në lezimin e parë, sepse janë këto gratë e bregut që kanë historitë e tyre përsa i përket kurbetit, që kanë ikur burrat dhe këto janë bërë burra dhe gra në familje, kanë rritur fëmijët me atë varfëri, me atë munges, janë forcuar me këtë dhimje, me këtë punë, me këtë durim. Do të dëshëroja që rolit kishe më zhvillim, them të drejten, por skenaristi ka që kishe parë. Në filma tanë, gratë shpesher i kanë vënë garnityra, i themi ne. Duhet hy lopata, i themi ne, më thellë që të dalin ajo dheu i mirë. Lek, e si ti jemi o birja si o ka të ndisë. Mos di gjë për ti më zotë, o gjanë. I kanë vrarë,
Grat kanë punuar shumë keneve në Shqipëri, për shumë arsye. Mos harrojmë poezinë famshme të Çajupit, në të Shira grat, në të Korat grat, ikin pak dhira, vinë me natë. Puna e grave tona nuk ka fjalë. Me sa magësira ka punuar, me sa dëshira, me sa privime. Ja unë vetë se Margarit, në rrasë se kisha një rol kryesor në teatr, një rol të vështirë. Në mëngjes do ngrihesha pa gdhirë në 4 mëngjeze të rije në radhë për të marrë një shishe qumsh. Kur e kam lexu për herë të parë, e kam mësu antiketetin në liceun artistik, jam mrekulluar. Në epiqendër ishin gratë në drama dhe në tragedit, po kështu janë dhe ke klasikët. Ma vonë fillon të zbehet pjesëmarrja e gruas në shoqëri. Ne kemi pas privime nga më të tmerrshmet. Një lodhe e jashtëzakonshme dhe gratë kanë punuar, kanë qenë kapedane. Gratë shqiptare në veçanti. Nuk i ka ndodhur asnjëherë. E mira unë... Filmi rreth i kujtesës punuar me shumë dashuri nga regjizore Esat Mesliu. Ishte një roli që fisnike që ishte në dispozicion për të dhënë ndihmën e saj në kuptimin më të mirë njerëzor. Luçi, shpejt marrë në spitalin telefon. Jo, jo, Liri, një makinë sa më shpejt. Uj. Doktorin! Misioni për të detit ishe një skenar te për interesant, do thoja. Nuk ishe rol kryesor, por që kishte ngjyrime shumë të bukra. Sigurisht puna me regjizorin dhe me partnerin është bërë e qëmtuar, do thoja, në Fiat Holla, sepse botën një grekaje, nuk e njeha mirë dhe gjiruam në Lukov, dhe aty ishe minoriteti dhe paka shumë mund pyeta me disa gra, mora mendimet afërsit e historisë që mund të amplaconi karakterin e saj, po mbi të gjitha përfitova shumë nga pelgu aty, sepse ne aktorët gjithmonë kërkojmë kështu për të mbushur personazhe me të veçantën e vendit ku është, ose e regjimit ku është, e zakoneve të, e disa vite më përpara, si ka qenë moda në çdo gjë. Kapitan Lambros, ç'bëhet kështu? Ta kam pritur fëmijët e djalit. Më thuaj, çfarë ka bërë Vasilikosi? Ai është i pafajshëm. Unë jam shqetësuar edhe për një erashk, për një personazh. Ajo erashka këti personazhi, që është kontest, për shembull. Më duhej se kisha edhe lëvizje. Dhe në një moment i thash unë me erashkën, e mendoj me mendje, po edhe me zemër, po erashkën kisha që më ndihmonte. Edhe kur erdhi fundi, në fund personazhi me erashkë e të bova, dil jashtë nga skena, po me erashkë. Gjithmonë artisti e mbush me këto ngjyrime, sepse e kërkon vetë personazhi. Se ta mi bukuria, se të mos dashuroj, vitet e kur beti të vashu, por do ti malkoj.
Vitet e pritjes ishte grua dhe burrë në shtëpi. Më pa ku të fletë kështu ti ta marri vesh? Ku të kërkon e sapë? E diti që jam nëna jota po se di. Në moshën të ndë në të zbanim nga ku në dilë të fati. Është man nga romani Lëndira Lotëve të Teodor Laços, në ndimoj shumë e roman që është vërteta për rapsirën e saj kohë, për zakonet, për regullat, në ndimoj shumë për të ambush personajin, mbetet një roli dashër për mua. Aktori do kulturë dhe leximi më ka ndihmuar jashtëzakonisht, sepse brezi jon nuk pati fatin të bënde akademinë siç vinë studentët e përgatitur. Teatri ka qenë shkollë për mua, ka qenë akademi. Nga çdo autor, aktori ka përfituar, plus që unë të dashur e kam pasur librin dhe nuk e lëshoj nga dora, sepse ato më kanë pasuruar me fantazinë, me karakteret e ndryshme. Letërsia artistike në radhë të parë, tregimit romanit, po dhe historike lexoj, sepse vërtet ka personazhe nga më të ndryshme. Në çdo rol që kam pasur, kam marrë leximet të përshtatshme të asaj kohe, të atij regjimi, të zakoneve. Kjo ka qenë pasuri që unë e kam përdorë në rolet e mia me jetën që unë kam bërë. Plus pasaj janë pjesët klasike që duhesh të shfletoja, ka qenë ndihmë e madhe autorëve që i kishim gjallë, autorët tanë, ose leximet nëpërmjet veprave të Shakespeare-it për shemb, ka qenë ndihmë e madhe regjisorëve, partnerëve. Teatrin tonë është bërë një punë e jashtëzakonshme, do thoshë. Udhëqi është një pasion i madh. Ne ishim të gjithë një mendje, një trup, një thjeshtësi, gjithmonë në kërkim, ndihmonim shumë njëri tjetrin, sidomos ne që ishim brezi më i vogël, që nga Pandistillu e me radhë aktorët. Të punoja me Sandrë Proshi, ishte regjizori dyta i. Ka që shumë të ndimonde në dialog, Prokof Mima, Naim Frashi, Kadir Roshi, e plot të tjerë. Ka qenë një pun e bërë, do të thoje, me merak, me përgjegjësi. Dhe kjo ka qenë për mua një shkollë. Skenari një djalë e një vajzë më bëri shumë përshtypje. Ishte një temë kohës, një temë ditës, kishte një mesazh shumë të bukur. Unë kam pas shumë pak role negative në jetën time artistike. Një nga këto ishte edhe Kristina. Nuk dua ta dëgjoj as nga ti, as nga ndonjë tjetër që Anila është më e mira. More vesh. Fillo edhe një nga para. Filmi Miru Pafshim që u xhirua nga dy regjisorë grek, Jorgo Koras dhe Kristo Bupuras, erdhën këtu në Tiranë, bën fotografi me disa aktorë dhe më zgjodhën mua. Vajtëm dhe xhiruam bashkë me Kadir Roshin, që ishim 3 djem refugjat në Greqi, po është trajtuar, do të thoja, me shumë fisnikri, me shumë respekt në dimesën që kanë dhënë greket kërshi refugjatëve shqiptarë. Ishe në epiqendër një aktor i madh grek, Akis Akelariu. Kishim role të dyta, ishim prindrit e djemve, djemët ishin role kryesore. Ishte një festival që bëhesh ndërkombëtar në Selanikë dhe ne ishim ulur. Tha Kadriu, tha Smori, tha Çmim, regjizori ose aktori kryesor, ne po dalë se ka dhe çmime të tjera. Edhe u than dy emra tan, ne u çuditëm. Me ne e kam, tha Kadriu, po i thashëm, po ngrihemi të themi Efkaristo, faleminderit. Jo, urdhoni, tha, hajde ngjituni në skenë. Përpara nesh ishte ngjitur Iren Papasi, mori çmimin e dytë karrierës. Filmi mori çmim në parë. Iren Papasi në përshëndeti dhe tha, unë nuk ju kam parë, ju pashë vetëm në këtë film, tha, po kam dëgjuar dhe lexuar shumë për juve. Edhe në dhatët, mund dhe ka driu tufën e lule që i kishe marrë vetë më përpara. Falenderoj Gjergj Gjovani, një nga regjizorët të talentuar, që më besoi në madhen. Më thirrën në një kafe, unë tak u gëzova, se e kishe lexuar skenarin. Kishe marrë ndriçimin më përpara, që kishe rolin. Unë e lexova për qef, gjithmonë i lexoj kështu për kulturë.
Më goditi në nëmadhja. Kur më tha kështu, më shkoj mendja për njëherësh. Edhe vajte me një gëzim të papar. Kam njoftu kështu gratë mdhaja. Të vret ka qenë ana, të vret Gjermani, të vret edhe për qef. Na ishni shpejt nga shpia se do në vëri zjarin po Pikasi, se që kemi fshehur. Ky skenari i bukur, do thoja, me një mesazh tepër njerëzor, që trajtoheshin shqiptarët me zemër të madhe, kanë hapur dyert, krahat kanë strehuar në radhë parë, çifutët që i shpëtuan jetën, është një gjest që na nderon në gjithë botën, po kjo nën madhe ka strehuar katër veta në atë shtëpi. Shpejt në qelar. Ajo ndyrin dhe çdo gjë? Kur keni pirë sa koda, do këndoni edhe më mirë. Jep të edhe komanda, kishe ngjyrime shumë të bukura, ishe kapedane. Eja, zoti Sami, eja shkarko makinën të pakëtën, se ti me bie se i zoti të ndakosh. Kishe partner dhe prapë ndryqimin aty ishe shumë gjë e bukur. Një burë, një manqur, ku dhe premjera, më bëri një pyetje të tjetë. Po mirë, tha, urime, tha, më pëlqeve shumë në rolë, tha. Po atë Gjermanin, tha, pse nuk e strehove, tha. Jo, thash, e kam strehuar. Po jo të gjallë të vdekur, i thash. Me që a i dha shpirt të pragu, ke dera ime, thash, fisni kria a i kësaj nën madhe, e shqiptarit, i thash. E mori, e varosi në kopësht, thash. Edhe shkoj në vendin e vetë kur erdi koha. Betet një roli dashur, kemi gjuruar në një azil në Kavaj, bashkë me azilantët e tjerë që kishin dhe ato drama nga më të ndryshmet. Pas kaj vitesh, që faqet kjo njëri papritur dhe me aplagët? Për mbasa është pënduar? Nuk e di, në këtë mosh. U shkrim, si thuash në aktorët, 5-6 aktorë aty me azilantët e vërtet. Ka shumë role që kam luajtur, po ka role që më kanë trequr më shumë. Që kam punu me knaqësit, do të thoja. Mbeten disa dhe më të dashura. Role i dashur për shumë do të quaj Dimri i fundit, Toke për gjakur, Dora e ngrot, koncert vitin 36, vitet e pritjes, Dashur e armik. Më thënë, janë role që kanë një mesazh, kanë një mendim, kanë një trajtim njerëzor, do të thoja. Kam luajt 4-5 herë Shakespeare-in, me Desdemonë, me Ofelia, me Mbretë, Ricardi III me Agiv Qiriaqin, o Zot, qar nëne, që janë role me një botë madhesh, kam pas fatë. Ishte dhe fati im, që teatri atere kishë një repertor të mrekullushëm, regjizor të mrekullushëm, që erdhen nga jashtë shtetit, që erdhen me kulturë dhe prunë mjeshtrin artistike. Kemi pasur fatin e që kemi punuar, që janë rritur të suksese. Në këtë punë të bërë me dashuri, edhe jam vlerësuar, do të thoja, nga si në teatr, ashtu dhe në kinematografi, por shpërblimi me i madhë, do të thoja, janë çmimet. Po kryesoria çmime me i madhë është aji syri spektatorit. E ndjeju në frymarin e ti, jam spontan aty, jam i vërtet, e filloj rolli, e zhvilloj dhe i vën pik në fund, deri sa mbyllet si pari, është direkt. Kurse e vështirë është filmi, sepse do tysh në këtë sinceritet në loj për para një kamere, një hekuri të vdekur. Ka të vështirë filmi pasaj ku e kam blenë rolin, se nga njerë gjirohet mesi për para fillimit rolit. Me dhenë ka vështirësit e veta. Unë i duhet të dyja. Shkrimtari madh grek Zazaki thot, kur të do familja është gjë e bukur, thot, kur të do dhe të ndëron, shoqëria është mrekulli, po kur të respektojnë, thot, instancat shtetërore është hyjnore. Kjo punë e bërë me dashuri, unë e kam marrë këtë kënaqësi nga spektatori, me një falënderi, me një lule, si thuash, me një dërtrokitje. Nuk ka rëndësi sa ke jetuar, në këto viti që ke jetuar, çfarë ke bërë. Dhe këtë punë, do të thoja, e bërë dhe vazhdoj me shumë pasion, me shumë përgjegjësi, vazhdoj të marrë këtë kënaqësi dhe kjo është ajo pasuria dhe kënaqësia e artistit, që merr shpërblim në punës. Baba im i mirë më thoshte,
Tashi bie me dashur po delën jetë. Mos harro këtë porosi. Të duash punën dhe njerëzit. Sepse puna bëhet me njerëzit. Më ka vlejtur gjithë jetën dhe kam bajtur brënda meje. Dhe më ka udhequr gjithë kohës gjatë punës, sepse puna jonë është lidhur me njerëzit, është kolektive, si në teatr, ashtu dhe në kinematografi. Aktori duhet jetë objektiv me veten e vetë, kur s'ka mundësi mund t'i thotë dhe stop. Unë akoma ndje veten të fortë. Po me shpresë, fjala më e bukur është shpresa, sepse shpresë do më thënë do bëhet, do vi, do të ndodhë. Por rri e them kur bë kërcet dera ose kur bë bie telefoni, se ndoshta do një regjizor do më angazhoj në një rol nëne, gjyshe, ndo një vjerë të mirë, sepse sa të kem shpirt në këtë trup, teatri nuk largohet edhe filmi kur. Mirë, thotë prandve. Fikë projë ndajemi dy trengane. Në randë, nuk ka shumë mirë. Në randë? Aty kam punuar edhe unë. Po, unë nuk po të shohë. Të kishim dhe ne, më thëmi. Mirë do t'ishte që të lallet e dalë përsëri dhe t'jap lajmë në vërtet se populli po pret. A i e bëri këta, po kur nuk ja fali vetes? Nuk di se si ta justifikoj të ratë luftë madhe që bëra. Po le të vej një shkollë tjetër. Kja dhe koje. Këtu nuk e lindë, Robir. Dhe për këtë tokës është më lëtatë. Po unë tani nuk jam i vogël me në. E, për mua ashtu do të mbetesh fëmijë për të jetën. Moje kozmajt. Jo, nuk kam asgjë. Po pse s'lejm rrobë? A kishe lekë? Kishe. Na merë. E ke peshjesh në. Urdoni në sofrë. Pasi sa vjetë vetë njerëzit nuk do të më shohin në këtë situatë, shikojmë sot.